Deputeti Fation Vejza i zgjedhur në nësiklën e partiz demokratike në sharku në Flores, ka dorzuar sot mandatin e deputetit. Vejza i ka njoftuar vendimin për mjet një statusi në rjetet sociale, duke argumentuar se shkak për këtë vendim është bërë përqarja në partin demokratike. Vejza i shprejt se nuk ka frym për të ka përcuer këtë situat, nërsa dënon aktin e nke leda libej për përjashtimin e 4 deputetve demokratë. Kur pata ndirin të zgjidhem deputeti partiz demokratike në qarku në Vlorës, nuk e kisha menduar kur për qarjen e demokratve. Për fatë të keqë, për një vitje gjysëm, partia demokratike nuk poja del t'i apë fund për qarjes. As leadershipi dhe as deputetet e saj nuk po i përgjigjen në interesit të demokratëve për ta bërë atë një forcë u dhe heqëse, të respektuashme dhe fituese. Vala re për jashtimeve në partin demokratike ishte e tepërt. Mund të jetë një vendim taktik në funksion të numrave në grup, por vendimi ullë dhe më tepër besu dhe seriozitetin për të ardhme në grupimit vendimarës. Në këtë kote të razuar për partin demokratike, janë përpjekur të mosë ushej për qarjen, të shëndroj pranë zjedhësve, të respektoj bindit e tyre, por zhvillimet e fundit kanë të reguar se ndare në partin demokratike është pak thyëshme. Fation Vejiza është deputeti tret nga radhët e demokratve që ka dorëzuar mandatin e deputetit, pasi më herët kanë dhënë dorheshen e Grida Duma dhe Alfred Rushaj.